Një lajm i trisht për shumë sportëshin e Teutës. Ndahet nga jeta Sazan Kokomani, inspektor i sporteve të rënda pranë klubit shumë sportësh Teuta. Sazani po luftonte prej disa kohësh me COVID-19, sëmundje që nuk arriti dot ta mposhtë. Sazan Kokomani mbaroi studimet në Universitetin e Sporteve dhe punoi si mësuesi i edukimit fizik në disa shkolla të Durrësit. 4 vjet më parë emërohet si inspektor pranë klubit shumë sportësh Teuta në Durrës. Sazan Kokomani ndahet nga jeta sot në moshën 50 vjeçare, teksa ndodhej prej ditësh në Turqi duke u kuruar prej virusit vdekjeprurës. Adrianet i shpreh ngushëllimet familjarëve dhe të gjithë personave të afërt.